Amfiteatri Antik i Durrësit është objekti më i vizituar i trashëgimisë sonë kulturore, ku turistë huaj dhe vendas e vizitojnë atë çdo ditë të vitit. 500 vizitore kanë vizituar monumentin vetëm në 2 muajt e parë të vitit 2024. Turistë gjerman, holandez, por dhe polak janë të zakonshëm çdo ditë në monumentin e rrallë. Gjithmonë më shumë turistët e huaj kryesisht po orientohen për të vizituar objekte të tilla arkeologjike me të cilat identifikohet Durrësi si qytet dhe historia e tij në tërësi. I ndërtuar Buzdetit me portin më të madh në vend, Durrësi, qyteti me një histori 3000 vjeçare, të joç çdo ditë me bukurinë, kulturën, historinë dhe arkeologjinë e tij të rrallë. I ndërtuar në shekullin e 2 të erës sonë, monumenti ndodhet vetëm 500 metra larg qendrës së Durrësit, duke u bërë lehtësisht i vizitueshëm për të gjithë. Por jo vetëm amfiteatri, por dhe tora veneciane, muret bizantine, termat e periudhës romake së bashku me xhavin e vjetër dhe kishën Shën Lucia janë disa prej objekteve më të vizituara nga turistët vendas dhe të huaj, që parashikohet këtë vit të jenë 50% më shumë krahasuar me sezonin e kaluar.